Forca të Renea kanë zbarkuar në Elbasan dhe Peqin për kapjen e personave të shpallur në kërkim nga mega operacioni dosjes plumbiart. Mësohet se si gjatë ekzekutimit të këtij operacioni në total janë 10 persona të shoqëruar, por asnjëri prej tyre nuk është objektivi që kërkon në Renea. Ndër personat e ndaluar mësohet se është edhe Kelmen Xhaferi, i njohur në Elbasan, i përfshirë në ngjarjen e rënë të ndodhur 4 ditë para zgjedhjeve të vitit 2021 ku vra Pierin Gjuvani. Burimet bën me dje se Prokuroria e Elbasanit ka administruar të gjitha pamjet filmike të momentit kur është vrar Gjuvani dhe ka arritur në konkluzionin se Gjaferi nuk ka patur lidhje me nxarjen. Gjaferi, i njohur si Kelçami, mendohet se është Miki Talo Qeles dhe kjo ka qënë shka kundur së Reneas në Elbasan, që është kryver me shpresën e kapjes e Talo Qeles, Suel Kamer Mehjas dhe Gentian Sharës, Gjaferi mësot se undalua nga forcë atë renea të këtë regu ushqimor dhe në momentin e ndalimit, po lëviste me dy persona të tjerë për të cilët nuk dyshohet se janë të përfshirë në njarje. Nisur nga kjo, pritet që Gjaferi t'jabë e ti dhe do të lijet i lirë pasin bitë nuk as një akuzurtare apo urdhër aresti. Si pas pak, dëshmje e dumanit përputhet me provate administruara në disa gjarje kriminale, kryesisht e ekzekutime mafioze të porositura nga persona me presenetet e kësuar kriminala po grabitje. Për këtë arsye shumë dosje do të rihapen për të ushtuar provat të reja. Ndër akuzat më të rënda që Dumani zbuloi për herë të parë para drejtësisë ishte ekzekutimi ervis Deda i Ervis Dedaj nga Talo që më tej i preu fytin në nësë ti Fatmirës, kur nisi të kërkonte drejtësi për të birin. Për këtë operacion të SPAK u lëshuan 32 urdhër areste nga të cilat 18 u ekzekutuan nga policia, ndërsa 14 persona janë ende në kërkim.